Ebu Hureyra radiallahu anhu tregon, u dërgua me leku i vdekjes te Musa alayhi salam dhe kur mbërriti tek ai, Musa aqëlloi atë me pëllëmb duke i aqëruar melekut njërin sy. Meleku u kthye te Zoti i tij dhe i tha: "Ti më dërgove tek një rob i cili nuk do të vdes." Allahu i apërtëriu syrin dhe i tha: "Ktheu dhe thuaj atij, Musait alayhi salam, ta vër dorën në shpinën e kaut dhe do t'i zgjatet jeta aq vjet, saqë për çdo qimet që prek dora do t'i shtohet një vit jetë." Kështu meleku u kthye dhe ia tregoi këtë atij. Pastaj Musa alayhi salam pyeti: "O Zoti im, po pas kësaj?" Allahu i tha: "Pastaj vdekja." Ai tha: "Qysh tani pra?" Dhe i kërkoi Allahut që të afronte atë pranë tokës së shenjtë, aq afër sa të hedhësh gurin. Ebu Hureyra radiallahu anhu shtoi: "I dërguari Allahut alayhi salam tha: Po të isha atje, do t'ua tregoja varrin e Musas alayhi salam anës rrugës afër kodrës së kuqe me rër."